Minimumi jetik 200 euro. Unë jam prej Kosove. Prej Kosove. Sa e keni minimumi jetik atje në Kosovë? Nuk di. Qa tem? Si e situata ekonomika atje? Mirësht. Sa i duan një familje që të kaloj muajnë? Mesatarisht, ose prapërsisht? Në varët sa antar janë? Një familje me tre antar. Mesatarisht i duan... Si për antar me ndon... Apo për tjetuar? Për tjetuar, për të kaluar muajnë. 5-600 euro. 5-600 euro. Po. Tu në Shqipëri thonë që mjafton me 200 euro. Jo, s'mjafton. Nuk mjafton. Edhe atë them 5-600 euro nëse ki banimin tënë shtëpin tënde. Mm-hmm. Se po pagush rent, atëre, ti renten e ki 200 euro, si t'ja dalish? 200 euro e ki një banes, një qiran në Prishtin. Edhe si adel? Po, ka së njërë të bogët. Kam 700 euro. 700 euro. Duhet, për një familje. Unë u thoj shpesh në Amerikë me të ndrejtë, se kam edhe vajzën ati. Edhe rrgjën a 6 muaj, po ndryshoj. Edhe ati ka ndryshoj, do më në këngarit, po ja, në këtë formë, nuk o shpesh në të ati. Këtu është fanë skandal. Një Amerikani, sa i duhet për të kaluar muaj? Një shtetas i Amerikanë, familje Amerikanë. Një Amerikanë, unë bëj mëndë që, kam para 2000-shit kam qenë në prerët para ati, me 75 dolar ne mbushim makinën mbrapa, bagazhin plot, dhe gjitha që do shpije. Tashi te 200 dolar të merr një ato që nevojshëm për një. A 200 dolar? Për 3-4 ditë për shkak. Një furnizim për 3-4 ditë. Për një javë, ta them. Për një javë. 4 nga 2, 800 dolar thua ti që ti marrësh vetëm ushqimet, pa përfshit gjëra të tjera. Pa për ushqim, flas për ushqim. Ato as i marrin vesë vin me billa, thonë ata pagum taksat, çdo ditë ata të tjera.